Proszę wejdź, ja mają dany kędzior, to klasny dziast, a szkoła demigasi. Pierwsz posteli, poniesie te dwie pryli, dita et okos. Dita et okos, o se festuan në pranverë, në hemisferën verjore, dhe në vijesh në atë jugore. Ajo ka për qëllim të ndërgjithsojë njerëzit në lidhje me rëndësinë e natyrës. Festohet çdo vit në ekuinoksin pranveror, kurse në shumicën e vendeve të botës, ajo festohet çdo vit në 22 prill. Redukto, plus ripërdor, plus riciklo, baras me tokë e lumtur. Nizet e dy prilli, nasil, ajer, dërgjëtsin, riciklin, pemë dhe shëndet dhe mjedis. Vëllë dhe timi ki tokës. Bëu dhe ti pjesë e tokës. Gjithashtu unë kam bërë 22 prilli, dita e tokës. Sot është dita për të falenderuar të mirat që na ka dhënë nëna natyrë, në planetin ku ne jetojmë, në tokë. Po ashtu, sot duhet të ndërgjësojmë dhe le detyrave se se cili për nesh, në familje, shoqëri, apo edhe ambjente ku ne punojmë. Ky evenimet është të festuar për herët të parë në vitin 1970. Sot festohet në shumë vende të botës, si çdo 22 prill. Megjithatë, çdo ditë duhet të jetë në ditë botërore e mjedisit. Faleminderit planeti im. Përshëndetje, jam Eno Dani, nxënës në klasën 6A, shkolla Demigashi. Ne në lëndën e gjeografisë kemi pasur si temë 22 prilli, dita e tokës. Në këtë material që unë kam përgatitur, përmbajtja e saj është hyrja, njeriu dhe ndonjë e mjedisit, si të mbajmë pasur tokën, toka dhe COVID-19, mesazhe dhe slogane për tokën dhe burimi informacionit. Hyrja. Dita e tokës festohet çdo 22 prill në më shumë se 175 vende të botës. Dita e tokës përkujtohet që nga vitin 1970. Gjithashtu, dita e tokës ka edhe flamurin e saj, ku e bardha nënkupton ajrin e pastër dhe e gjelbra nënkupton tokën e gjelbër. Njeriu dhe ndotja e mjedisit. Që në kohët e jashta, njeriu ka ndikuar në mjedisin e ti rrethues, por këto ndërhyrje që ai ka bërë ka nisur me hapa gjigant, duke shkaktuar dëme të mëdha. Disa nga këto ndërhyrje janë, ku vrima e ozonit e shkaktuar nga dobësimi atmosferës dhe nga gazet e dëmshme. Shkrirja e akullnajave e shkaktuar nga rritja e temperaturave të tokës nga efekti serë. Dotja e tokave, ujrave, ajrit dhe ngozja e gjelesave si pasojë e lëndeve toksike të prodhuara nga njeriu. Dhe katastrofa e Çernobilit e shkaktuar në 26 prill 1986 si pasojë e një shpërthimi të madh radioaktiv. Si të mbajmë pasën mjedisin? Ne të gjithë duam që të mbrojmë mjedisin porimit dembel për të bërë ndryshimet të mëdha. Disa nga këto masa që njeriu duhet të ndërmarrë janë këto. 1. Menaxhimi i mbetjeve urbane. Mos të hedhim substanca toksike në ujëra, të përdorim bicikleta në vend të makinave, të përdorim burimet natyrore me tepër kursim, përdorimi burimeve alternative të energjisë si ujë, era dhe dielli, filtrimi i gazeve që dalin nga industritë e ndryshme, riciklimi i mbeturinave, përdorimi i makinave ekologjike dhe edukimi i brezit të ri që ta duan me disin dhe toka. Toka dhe COVID-19. Në ditët e sotme, gjithë popullata e njerëzimit po kalon kohë të vështira si pasojë e virusit COVID-19, por që karantinim që ne përbojmë i ka bërë mirë mjedisit. Si për shembull, COVID-19 pastroi tokën nga ndotjet e shumëta,
përqindja ndotje sa ari dhe smogu ka arritur në një vlerë të kënaqshme sipas ambientalistëve. Vrima në zonit është zvogëluar ndjeshëm. Përqendrimet e dioksidit të azotit, substanca të dëmshme janë ulur ndryshim si pasojë e ndryshimit të motit. Dhe rrugët e shumta të qyteteve janë pasuar nga dezinfektimi që është bërë për COVID-19. Gjithashtu kemi dhe mesazhe dhe slogane për tokën, ku mendo sot për një përnesurve më të mira, ajri i pastër për një jetë më të gjatë, mbyll një pemë për një botë më të mirë. Ju që nuk e doni natyrën, si mund të doni njëri tjetrin? Ne nuk do të kemi një shoqëri nëse ne shkatërrojmë mjedisin. Burimi informacionit nga Shmarky është informacionit nga faqet e ndryshme interneti, enciklopedia e tokës, revista shkencore dhe klima e mjedisit dhe faktorët që ndikojnë në mjedis. Faleminderit.